Çelës i ndikimit të prindit tek fëmia është vetë jetë shembull në fillim. Dhe kur bën lutje, o Allah, më bëj mua shembull prijes, udhëheqës të njerëzve të devotshëm, nuk bëhet fjalë që të bëhesh i pari i vendit. Po njerëzit të cilët i kanë rrethin tënd, familjen tënde, shokët e tu, njerëzit të cilët rrethojnë, të bësh shembull i mirë për ta që të pasohesh, të ndiqesh. Të mos jesh shembull i keq që fjala jote të tradhtohet nga veprat e tua. E nëse do të ndikosh tek fëmia, nëse do të ndikosh tek gruaja, jepe shembullin tënd familje. Nuk mund t'i thuash një fëmije lexo Kur'an kur vetë nuk e prek Kur'an. Nuk mund t'i thuash një fëmije falu dhe i korrekt me namazin kur vetë nuk i e korrekt me namazin. Çfarë shembull do të marr fëmia jote prej teje kur ti namazin tënd? Fëmia jote prej teje çfarë shembull do të marr nëse ti namazin e sabaut e fal kur lind diell? E fal kur çohesh për të shkuar në punë. Cili është shembulli që jep fëmijës tënd? Prindi i thot fëmijës, birim, kujdes ku i hedh këmbët. Se mos rëzohesh, fëmija i thot kujdes ti baba im, se ku i hedh këmbët, sepse unë thot eci në gjurmët e tua. Prindi edukon me shembull. Prandaj në lutjen e ti thot o Allah, mua më bëj shembull për njerëzit e mi. Dhe nëse do që fëmijët e tu të jenë njerëz të mirë dhe devotshëm, ti duhet t'jesh shembulli për ta. Prandaj nderuar besimtar, të mos neglizhojmë në këtë aspekt. Dhe të dim se çdo investim i yni në familjet tona, në fëmijët tan, na kthehet mbrapsht shumë fish. Më shumë se sa investimi ynë nga ana materiale për fëmijët tan. Lutem Allahun e lartësuar na bëj ne që të kënaqemi me gratë fëmijët tan, dhe të na bëj shembull për njerëzit e devotshëm. Lutem Allahun e lartësuar ta përmirësoj gjendjen e muslimanëve, të largojë prej tyre sprovat e